7 gabimet që bëjnë shpesh burrat në një marrëdhënie. A i keni pyetur veten çfarë mund të keni bërë që i dhatë fund një marrëdhënie? Janë 7 gabimet të zakonshme që bëjnë shpesh burrat. Janë fëmijë burra. Një grua nuk do të jetë në një marrëdhënie me një fëmijë shumë të rritur. Kërkon dikë që të di të marrë vendime, të marrë iniciativa dhe të ketë kontroll. Qithje më tepër burri modern po dobësohet, po bëhet pasiv dhe më pak i sigurt në atë që mendon e vepron. Nëse kërkoni ta kënaqni duke e pyetur vazhdimisht se çfarë kërkon të bëj dhe duke e vënë në majtë një piedestali për ta adhuruar, ajo do të bëhet e gjallë. Lenë më njanë arritjet personale, shumë të rinjë heqin dorë nga vetja sa po hyjnë në një marrëdhënie afatgjatë, nuk përpiqen të jenë më të mirë, nuk kujdesen për veten dhe vendosen në një jetë mediokriteti, sepse kanë gjetur dikë që do t'i pranoj për ata që ata janë. Harrojnë miqtë e tyre, sigurisht që do të kaloni më pak kohë me ata, por kjo jo do të ndryshojë radikalisht ata që jeni. Miqtë tuaj janë ende miqtë tuaj dhe nëse nuk keni një jetë jashtë marrëdhënieve tuaja, po e mbani veten në një qeli me një vajzë. Heqin dorë nga ëndrat, ashtu si për pikën 2, jeta nuk duhet të përfundoj sa po të keni hyrë në një marrëdhënie serioze. Duhet të jeni të lumtur brenda dhe jashtë marrëdhënieve tuaja. Të dyja palët duhet të ndërgjegjësohen për jetën e tyre që shtrihet para tjetrës. Me pak fjalë, shkojini pas ëndrave dhe jetojeni jetën. Të fiksuar pas asaj, ka patur jetë para të dashurës tuaj dhe ka për te jetë për te të dashurës. Nuk ka rëndësi sa të nduse është të kaloni gjithkohon me të. Duhet të bëni një hap prapa dhe të shini nëse po filloni ta mbysni me shumë vëmendje. Xhelozi sëmur. Një dozë vogël xhelozie është e shëndetshme, por të kontrolluarit gjithçka nuk është as romantike dhe as e dëshirueshme. Nëse kërkoni të lexoni telefonin apo të ndiqni, ta ndiqni nga frika se mos u kushton vëmendje të tjerave, ky është një problem besimi. Të mbeteni të bllokuar në një hulli romantike, edhe pse s'mund të mbani gjithmonë të njëjtin nivel emocionesh që kishit në fillim të marrëdhënies, është e rëndësishme të përzieni gjëra dhe të bëni gjëra të reja së bashku. Nëse nuk provoni, do të mbeteni gjithmonë në rutinën e përditshmërisë. Seksi mund të kthehet në monoton, mbrëmjet e takimeve mund të duken si punë dhe madje aktiviteti juaj i preferuar mund të zbehet. Kjo do ta bëjë të dashurën tuaj të ndihet e bllokuar në një marrëdhënie që i ka humbur shkëndija.